A në lejohet që të lutemi për vdekjen. Pra i lejohet njeriu që të kërkojë vdekjen, o Zot, ma merr shpirtin. Për shkak një fatkeqësie, për shkak një vështirësie, për shkak një problemi, për shkak një stresi, për shkak një skandali që i ndodh në jetë. Në Islam nuk lejohet që njeriu të kërkojë vdekjen, pavarësisht sprovës që i vjen. Dhimbjes, skandalit, problemit, sikletit, nuk lejohet që ta kërkoj vdekjen. Vetëm në një rast lejohet që njëri ta kërkoj vdekjen. Atëherë kur është i sigurt se jeta është në dëm të fesë dhe besimit të tij. Nëse e kupton se duke jetuar dëmton fen, ahiretin, besimin e tij, atëherë mund të thotë o Zot, më merr shpirtin. Për këtë arsye në hadithin e shenjave të kiametit ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, nuk do të bëhet kiameti derisa të kalojë dikush tek varri i dikujt dhe thotë as sikur të isha unë i vdekur në vend të këtij. Aq provat më dhanë do të ketë, as sikletat më dhanë do të ketë, andaj nga fundi i botës afër shenjave të mëdha të kiametit. Do të përkeqësohen aq shumë gjërat saqë njëri do të kalojë afër një varri të një vdekur dhe do thotë o Zot, më mirë të isha unë në vend të këtij ose të isha unë në vend të këtij.